Në seancën parlamentare të sejnë pritës që të kaloi për votim marveshja me Italinë për emigrantët si dhe amnistia penale, kjo duket se është vendosur në mbledhjen e grupit, por për më shumë informacion do të kem në lidhje të drejt për drejt kolegen Eksela Sheo. Eksela, përshëndetje. Çfarë u diskutua sot në mbledhjen e grupit socialist? Mirëmëngjes Esmeralda, si çdo fillim jave, çdo të hënë, grupi parlamentar socialist mblidhet sa i takon agjendës së javës parlamentare. Të enjtën në seanca e radhës plenare dhe pritet që të votohet një marrëveshje e rëndësishme firmosur fillimisht në nëntor të vitit kaluar mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeministres Italisë Giorgia Meloni, e më pas të kalojë në parlament në mënyrë që të ratifikohet në mënyrë përfundimtare. Nga informacionet që ne kemi, pritet që ditën e mërkurë të zbardhet vendimi përfundimtar nga gjykata kushtetuese e menjëherë të botohet në fletoren zyrtare në mënyrë që më pas t'i hap rrugë të enjtën në seancë plenare votimit të saj. Duhet thënë se kjo marrëveshje kërkon shumicë të thjeshtë votash, pra 71 vota, të cilët socialistët i kanë dhe është pritur deri më tani zbardhja përfundimtare nga ana e gjykatës kushtetuese dhe votimi i saj në fletoren zyrtare në mënyrë që të vijohet më pas me hallkën e fundit atë të votimit në parlament. Pas do të vijohet me punën në teren, sa i takon zonave ku do të vendoset, që është menduar zona e Gjadrit dhe Porti i Shëngjinit në Lezh për të vijuar me procedurat konkrete në mënyrë që në pranverën e këtij viti nuk dim nëse do të ketë një shtyrje të ardhjes së tyre për shkak të vonesave dhe ratifikimit përfundimtar në parlament. Megjithatë, marrëveshja e migrantëve nuk është vetëm marrëveshje e cila do të pikërisht votohet ditën e enjtë në parlament. Një tjetër projekt ligj i rëndësishëm është edhe ai i amnistisë penale, një propozim i Ministrisë Drejtësisë, i cili fillimisht ka kaluar në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, pritet që të enjtën të votohet në parlament, por ndryshe nga marrëveshja e migrantëve, e cila kërkon shumicë të thjeshtë votash, amnistia penale, nxjerrja e të burgosurve për veprat e lehta penale kërkon shumicë të cilësuar votash, pra një bashkëpunim mes shumicës dhe pakicës parlamentare. Thënë ndryshe 84 vota, të cilët socialistët nuk i kanë në dispozicion, ndaj ju duhet bashkëpunimi me opozitën. Edhe opozita, edhe pse gjatë kësaj kohe e ka bojkotuar apo ka zhvilluar atë aksion në parlament për të mos zhvilluar seanca normale, është shprehur pro amnistisë. Gjatë kësaj kohe kanë sjell disa propozime nga deputet të Partisë Demokratike për amnistinin kryesisht të protestuesve gjatë viteve 2018-2020 të opozitës, të cilët të bëhen pjesë e të gjithë personave të cilët preken amnistia penale. Ditën e nesërme në Komisionin e Ligjeve do diskutohen edhe të gjitha propozimet e bëra nga deputet Partisë Demokratike. Komisioni i Ligjeve është komision përgjegjës dhe pritet që të pranohen kërkesat e demokratëve sa i takon amnistimit të personave të cilët ishin pjesë e protestave për gjatë dy viteve të opozitës nga 2018 deri në 2020, ndërkohë nga ana tjetër pritet të pranohet edhe një propozim tjetër i deputetit demokrat Ervin Saljani për të përjashtuar nga amnistia deputet apo ish deputet. Për kjo për faktin se shkaktoi një zhurmë të madhe në opinionin publik në momentin që u soll një propozim nga deputeti tjetër i Partisë Demokratike Ferdinand Xhaferaj, ku përfshihej edhe rasti i zotit Ervin Saljani, por pak ditë më vonë ishte vetë zoti Saljani përmes një amendamenti e bëri publik në kryesinë e kuvendit, ku kërkonte përjashtimin e ish deputetëve dhe deputetëve nga amnistia. Me gjas do të shkojmë përpara votimit edhe ditën e njëjtë të kësaj amnistie, pasi ditën e nesërme do të kaloj në Komisionin e Ligjeve, i cili është edhe komision përgjegjës. Këto janë dy marrëveshje të rëndësishme, të cilat pritet të votohen ditën e njëjtë, duke filluar nga marrëveshja e emigrantëve dhe për të vijuar tek amnistia penale. Kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste Bledi Çuçi ka kërkuar nga deputetët që të mos mungojnë ditën e njëjtë në seancë plenare për të votuar këto marrëveshje të rëndësishme. E kuptoj. Mirë, Eksela, falenderoj.